Një përmbysje madhe politike ka ndodhur në Hungari, sundimit të Orbanit i erdhi fundi edhe pse kishte mbështetje shumë të fortë, siç tham, nga Vladimir Putini dhe Donald Trumpi. Çfarë ndodhi në Hungari? Si arriti Peter Magyar, theksohet, Magyar. Shqipohet. Magyar. Magyar themi në shqiptar, po ata thonë Magyar. Magyar. Si arriti Peter Magyar të rrëzojë një autokrat? Kush na thot, kush përmbledh nga ju 5 fjalë? Atëherë me që... Ato? është habitshme në politikë që njerëzit ndrojnë bindjet dhe nga situata në situatë krijojnë personalitete të ndryshme nga një njeri. Njeri për tyre është Orban, cili në vitet, në fund të viteve, po themi 60-70, ai ka demonstruar kundër prezencës ruse dhe ka qenë i zëshëm për të, duke përfunduar si një adhurues i Putinit dhe një prej njerëzve që ka pas një marrëdhënie me Rusin brenda konfliktit të Evropës me Rusin. Paradoks deri në fund. Dhe ajo që i ka ndodhur realisht Austro-Hungarisë, që ka humbur territore pas luftës së parë botërore, Vojvodinën e sotme që është në Serbi, si duket këtë nuhatje dhe këtë histori e ka prekur ndjenjat e secilit hungarez që ta largojnë nga Hungarin nga duart e një njeriu i cili e ka ndërtuar rrëfimin e tij politik mbi një marrëdhënie me Rusin. Dhe jo vetëm atë, ka ndërtuar edhe një marrëdhënie të veçantë me Trumpin, dhe kur këto dy armiqësi spaku në publik shihen, çfarë është Trump dhe Putin, dhe nëse mund t'i quajmë edhe me një farë oksimoroni miqësi armiqësore, e prekin edhe në njëri të Evropës, atëherë realisht politika është mbranda rrëmujës së vet identitare. Dhe natyrisht që nuk kam pritur diçka të tillë, përveç që Orban do t'i humbë zgjedhjet, dhe nëse do t'i fitonte zgjedhjet, do t'ishin të manipuluara dhe të blera, siç ka ndodhur në mandatin e kaluar, por këtë herë u involvua Evropa, u involvuan të gjithë, e përkrahen të gjithë procesin, e ruajtën procesin, por kam pas përshtypjen që nëse fiton Orban në Hungaria, do merrte një rrugë tjetër, o do të bëjë një revolucion brenda saj, që është e zakonte hungarezët, pse jo, ose do të merrte një, po themi, një bashkëpunim hungarezo-serb, i cili do të zgjeronte këtë sferën e interesit për Rusin, dhe pse jo edhe për të tjerë. Përfundoi kjo prallë dhe e humbi edhe Trump edhe Putin njeriu në vetë në Evropë, dhe une besoj që ata tash ju kanë mbetur vetëm edhe një njeri tjetër, ai është Vučić, dhe përpjekjen diçka është edhe Mickovski. Mickovski është prezent në këto marrëveshje, dhe kjo shtrirje unë besoj që do të mundet së shpejti. Por megjithatë, përfundoi pralla e Rusisë në Evropë. Kaq muj, edhe pse dorën zemër Slovakia ka një njeri presidentin prorus, por ajo është vend shumë i vogël dhe ka ndikimin shumë më të vogël se sa Orban dhe Hungaria. Shiko, unë kam thyrë qëllimisht përveç kolegëve, analistë edhe 2 politikanë për t'i parë kanë vështrimin kretit dhe janë larkë pozitës dhe opozitës vjetër të tradicionale që ne kemi. Orbanve që ne kemi, Orbanve tanë. Të pyesë zotin Qori me që kemi në lidhje desh në... Zotin Qori, tani, a mund të më thoni ju mua, si lexon ti përmbysjen
jam shumë interesuar të di si e lexon ti përmbysjen që ka ndodhur në Hungari. Unë nuk dua të bëj tani si ekspert i çështjeve hungareze, siç është mod zakonisht në vendin tonë, ku ka një ngjarje të rëndësishme ndërkombëtare, nga kanjistra dalin qindra ekspertë të fushave të ndryshme. Gjithsesi, me aq sa kam kuptuar nga Hungaria, besoj se është rasti i ezaurimit të një pushteti autoritarist, një pushteti që autoritarizmi ka sjellë dhe korrupsion, ka sjellë edhe skandale të natyrës përtej korruptive. E nga ana tjetër kjo është shoqëruar edhe me një lloj krize ose një lloj rënje ekonomike, çfarë ka bërë Viktor Orbani gjithnjë më shumë jo popullor në Hungari. Personazhi i ka fituar zgjedhjet, ka dalë nga partia Orbanit para disa vitesh, ka krijuar një parti të re dhe ka pas një ngjitje të rrufeshme, i përket me sa kuptoj unë qendrës së djathtë, kështu që nuk është pranë nga pikpamja ideologjike me Lëvizjen Bashkë. Unë nuk kam ndërmend të dalë të them fitojnë Hungari si vllai ynë apo homologu ynë. Peter Magyar mund ta konsiderojmë si një politikan të qendrës djathtë, ndërkohë që Viktor Orbani është në djathtën populiste apo në djathtën ekstreme. Gjithsesi, humbja një autokrati është gjithmonë një lajm i mirë, pavarësisht prirjes së tij ideologjike. Çfarë mua më ka bërë përshtypje tek opozita hungareze dhe pastaj edhe shoqëria hungareze është se mbështetja ndërkombëtare që ka pas Orbani dhe se ka pas vetëm nga Putini dhe Trumpi, por e ka pas dhe nga një varg politikanësh të rëndësishëm të zgjathës botërore, nga Giorgia Meloni te Benjamin Netanyahu, nuk ka pasur impakt. Zëvendës presidenti i SBA-s J.D. Vance ka shkuar përpara ca ditësh në Hungari dhe praktikisht ka bërë thirrje që populli hungarez të votoj për Orbanin, madje ka premtuar mbështetje ekonomike e shumë çka tjetër. Siç bëri edhe në Iran edhe i varrosi të dy. Po dakor, dështoi në Iran. Çfarë Trumpi ka arritur bie fjala me sukses në Argjentinë përpara ca kohësh, ku ka mbështetur aty kandidatin dhe pastaj presidentin e ekstremit djathtë Milei. Mirë, me sa duket, populli hungarez nuk e ka pyetur shumë as për Trumpin, as për J.D. Vancein. Tani mua më shkoi mendja për të bërë një analogji me Shqipërinë, edhe mendova, imagjinoni tani sikur të vi J.D. Vanci këtu në Shqipëri, disa ditë para zgjedhjeve, edhe të thotë votoni Edi Ramën. Kam përshtypjen që do të dalë Sali Berisha të nesërme, do të thotë edhe unë vetë votoj Edi Ramën. Do të bën mea culpa për gjithçka tjetër që ka thënë. Nuk i thotë më Viti Stajrama, i thotë Eduard Rama, ku diun çfarë. E konsideron lord anglez. Kjo për të kuptuar, po themi, karakterin komik të asaj që mund quhet opozita e vjetër në Shqipëri, që ka pas Benjamin të vetin deri në fund, Viktor Orbani. E çuditshme është që Orbani në Shqipëri është një figurë konsensuale, domethënë e ka fort për zemër Edi Rama si autokrat që është, e ka fort për zemër Sali Berisha, meqense vitet e fundit ka eksperimentuar me të djathtën populiste.